Përshëndetje, përshëndetje miqtë Prizmës. Sot kisha një shkrim ku titulli ishte pak a shumë kështu. Merkel tregoi se kush janë qenat e gravitetit politik strategjik në Ballkan. Dhe për të rënë shkurt, një nga qendrat kryesore sigurisht që është edhe Tirana. Jo vetëm për takimin dhe ftesën e ballkanikëve të tjerë, ndarjen me sigurisht Beogradin, por tregoj që në qovë se Beogradi është qendër graviteti, sigurisht për Shernaja dhe për dikur gjenocid, Tirana është një qendër graviteti pajësore, kozmopolite, e bashkëtese etnike dhe regionare fantastike. Sigurisht që njerëzit merren me kotësit nga herë shpesher të grinjeve tipike, folklorike, balkanike, por për perëndimin e sidomos për Gjermanin, kjo është e rëndësishme. Sigurisht ishte procesi i Berlinit, iniciuar nga Merkel, i cili nuk duhet të vdiste, duhet të vazhdonte. Në një farë mënyre edhe me shtesën, po ne po themi atë që thotë edhe Rama, pjellën e tij ose Open Balkan. E midis ideve që procesi i Berlinit është kështu, mund t'ju trajtojmë ne, domethënë Evropa, ndërsa Open Balkan është ne, çfarë bëjmë ne ballkancit për të ndihmuar veten edhe përpara se të na ndihmojë Evropa. Nuk janë jo kaq shumë kompatibël edhe këtë e pranoi edhe Merkel. Pastaj fillojnë edhe ballkanizma sidomos mes shqiptarësh. Në gjova Albin Kurtin edhe sigurisht bëra një status që me nacionalistët e djath flet deri kur ti thua që e ke gabim. Me nacionalistët e majt edhe po të nisesh ti thua që e ke mirë ta marrin sikur e ke gabim. Ma nuk flitet fare. Sigurisht në konferencën për shtyp tha që Serbia na ka vrarë, Serbia duhet njof me njëherë Kosovën, pastaj të bizedojmë, Open Balkani nuk është i joni, nuk e njofim. Ne jemi mirë me Shqipërinë, por këtu ndahemi. Serbia duhet ndryshojë dhe nuk duhet ndryshojë Kosova. Serbia ka bërë gjenocid edhe unë kam qenë burg, e nëse gjitha këto që janë të vërteta. Pyetja është se kush i mohon këto? Kush mohon që Serbia ka bërë gjenocid dhe kush e mohon që Vučić ka qenë ministri i informacionit i Miloševićit? Kush e mohon? Por nuk mund vendosin në Kosovë se këtë do kënë president sërbët. A që ma pak sërbët me vendosin se kush ka qenë edhe kush do tjetë kryeministër në Kosovë. Kush e mohon faktin që kjo është nacional populizm dhe majtis, sigurisht. Kush mohon faktin e gjenocidit sërbë, vrasjen, përdhunimet edhe maskarelleqet që kanë bërë. Sigurisht kështu bëri edhe Gjermania në Poloni, edhe në Rusi, edhe në Ukrainë. Kështu kanë bërë gjermanët, po sot e presin Merkelin si idhull. Sigurisht që Merkelin nuk merr parasysh, po Vučići duhet t'i japë llogari, është e vërtetë. Po kush i mohon këto fakte? Se nuk e kuptoj këtë. Kush mohon faktin se Albin Kurti ka qenë burg? Burgun serb. Duhet ndryshoj Serbia, sigurisht që do ndryshoj Serbia, nuk është ndonjë problem. Por nuk po shtrohet ky moment në Open Balkan. A nuk bizedojmë se s'kemi reciprocitet, nuk na njohin. Bukur. Po nuk po bizedohet për këtë punë, po bizedohet për heqjen e doganave. Tashi, është çështje urrëtie gjakut akoma të ndezur apo çështje diplomacie? Në fakt, në këtë lloj mënyre nuk mund të flasësh fare. Nuk është e vërtetë që nuk duhet të flasësh fare. Bile nuk mund të flasësh dot edhe me atë që flet gjuhën tënde. Sepse sigurisht nuk ka pse Shqipëria të mos vazhdoj marrëdhënie ballkanike evropiane me Serbinë, të cilët janë shtete të pavarur dhe që tentojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian. Nuk ka arsye, mos bisedojmë. Pse Albin Kurti thot një drejt që kam qenë burg, dhe thot një drejt tjetër që Serbia ka bërë gjenocid në Kosovë. Kush drejt që nuk e di që ka bërë gjenocid.
Po ka dy rrugë, në qofse do ta zgjidhësh, atëherë merr ushtrinë dhe sulmo. Rruga tjetër është që të bisedosh. Rruga mas 45-ës ishte që në Poloni, që ka 6 milion të vdekur, duhet që të vrishte çdo gjerman që i dilte përpara. Dhe pastaj, masi të vrishte çdo gjerman, të vrishte edhe çdo rus që edhe sovjetikët kanë vrarë në Poloni. Në 50-ën, deri në 50-ën duhet vritte. Edhe në 55-ën kanë kaluar disa vite edhe në Kosovë, 20 vite. Pse mos vrisnin francezët gjerman deri në vitet 60, gjatë kohën e De Gaulle-it? Për çfarë arsye nuk duhet vrisnin? Pse do uleshin e të bëshin paktin e Atlantikut edhe paktin Evropës bashkuar në vitet 1950, ide me Gjermaninë që i kishte vrarë. Për çfarë arsye? Sa të burgosur ishin në Francë, në Paris, edhe kudo, rezistenca, ishin gjithë të gjithë të persekutuar, të vrarë nga italianët. A i bën gjyqjet Evropa, sigurisht që i bën gjyqjet Evropa. Milošević ka vdekur në Burg, ato janë dënuar, si pas me i ka shkuar thashe dhe ato tjere kanë shkuar kotë fare në hak, si pasove e një politike ndërkombëtare krejtësisht idiote në Kosovën. Po kush dreqin i thot Albin Kurti që nuk ka të drejt për këtë punë, por nuk po shtrohet ky problem. Edhe pse ka të drejt për këtë, duhet pa tjetër të filloj acarimi midis Shqipërisë, mi Shqiptarëve dhe Kosovarëve, për qërë syve. Duhet të ndryshoj Serbia, sigurisht që duhet të ndryshoj Serbia. Serbia dhe të njofi Kosovën. Sigurisht, kush nuk e di këtë. Apo nuk e di Edi Rama. Unë zhut ja shof syt e balet, asurratin. Por në midis Beogradit, ta ju do t'a njifni. Para Albin Kurtit. Kjo si edhe prej folklorikës, po jo prej folklorikës të djath, është prej folklorikës majt. Ka dhe një loj nacionalizmi majtist, ekziston. Ne kemi pasur nacionalizm majtist, enveristët. Po, nacionalist kanë qenë, sigurt. Themi ne që e kanë shitë këte, kanë me Jugoslavinë, po gjithë i kanë zirë jashtë, kur ka ardhur puna për nacionalizmin. Përdornin edhe ideologjinë marxiste-leniniste, që nuk e kishin lexuar, asë njeri, po thuaj, por nacionalist ishin. Ka nacionalist të djathë, gjithë respektin e tyre, ka dhe nacionalist majtë që shpesherë janë shumë jashtë zakonisht rrezikshëm. Sepse me to nuk mund të bisedosh fare. Nxjerrin argumentat që të gjithë i dinë dhe këto argumentat i përplasin në fytyrë si domeni tyre, kur nuk fakt nuk janë domeni tyre. Kush nuk e din Shqipëri që serbët janë agresorët? Kush nuk e din Shqipëri që Vučići është pa ish presidenti i Serbisë? Me këtë do flasim. Dhe kush nuk e di që Albin Kurti ka qenë burgët serbë, ka bërë burgën serbë? Kush nuk e di? Që të përplasen në fytyrë. Kjo është që ti mos flasësh. Ku do ti thoshi? Me këtë do me fol. Unë kam qenë burgun e ti do me bë marrëdhënie me Serbinë. Po. Çfarë mund të flasësh më? Nuk mund të flasësh dot më. Ka mbaruar diplomacia, politika, strategjia, gjitha. Çfarë mund t'i thush? Kur të ndigjojnë kështu në Amerikë dhe në Evropë thonë me këtë nuk flitet. Dy rrugë janë, ota ta urdhnosh ose ta izolosh. Edhe sigurisht që kjo e fundit do të ndodhë. Nuk po të diskutohet që do martohemi me sërbët dhe do prishemi me Kosovarët, pa shkërkush nuk e shtronë këtë problem. Problemin shtërohet që do të jetojmë në pache dhe në Balkan të hapur, kaqë. Edhe pikrish në tavolinën e Balkanit hapur, ati Vučićit aty përpara i thua mos harro që ti je agresori dhe s'ke kërkuar një herë të falur. Mund t'i thuhet edhe aty në tavolinë, but, da shtu edhe egrë, po i thuhet aty, si u t'ja thush, ja thu vllajt tam. Sigurisht në darë, me dekada, ja thu këti edhe nuk ja thu aty, i thuhet aty në tavolinë. Ti mërë zëtë një dashër, ke qenë minister i informacionit i Slobodan Miloševićit. Ti nuk mje pas një leksion mu, unë kam bërë burgun e ti, kaqë, në sy, balë për balë, në tavolinë, nuk i thuhet vllajt tanë, kam qenë burgun të Miloševićit, pra në ti mos i je pas dorës, mos me folë me te.
Kur atia japin dorën gjithë në rallë. Kur ai shkon në shpinë e Bardh, kur ai shkon në Champs-Élysées në Élysée në Francë, kur shkon në Berlin, kur shkon kudo, mund të shkojë edhe në Moskë, u shënalon. Ndërsa ti grinesh me vllajën tënd. Ekzibicionizmi të Ramës sigurisht ti i paraqet burgun. I paraqet disa gjëra që ne i dimë gjithë. I paraqet agresivitetin e Serbisë. Vrasjet, gjenocidin e tyre, po kush dreqin nuk i din. Dimër dhe gjenocidin që kanë bërë Gjermanët, gjenocidin që kanë bërë gjithë tjerët në për Evropë, gjitha i din, po nuk do më thonë që të vazhdoj vrasja, grindja, mos marveshjet edhe jeta e keqe me dekada mrapa. Thash edhe herë. Duhës që francezët 1960 mos kishin mardhanje, mos titëshin me Gjermanët. Jo po bërë Nurembegu. Po Nurembegu, pra, edhe ata kanë bërë Miloševićin, po nuk mund të qojnë Vučićin. Nështë e vjen dita dhe Vučićit, ne i ditë, se dijet, nuk përjashtohet. Po tani për tani, Kosovët duhet të runde luftëtare dhe saj, duhet të runde të Hashim Thaçin, që kjo nuk e shef me sytë balet. Duhet të runde tjere që kanë burga tje, dhe që janë njërzit e uqekës, ata që kanë luftuar me armë, Miloševićin, edhe këtë Vučićin. Nuk kanë bërë burgun. Janë plagosur, janë vrarë, kanë vdekur, duke luftuar. Juka duke bërë politikë në burgë, duke përplasur gjithë jetës në sy vllajit, ato që edhe vllaji i di. Dhe jo vetëm vllaji, po edhe tjerët në Ballkan, kush nuk i di. Kush nuk i di. Kjo është folklorizëm. Është nacional majtizëm i shëptuar. Sigurisht e është një person që ka marrë votat e më tepër se 50% kosovarve dhe ai është legjitim. Për mu, kjo është edhe mentaliteti i shqiptarëve të Kosovës. Sa larg do të shkoj, nuk e di. Nuk e kuptoj. Di këtë që në Ballkan nuk ka luftë. Sot nuk ka luftë. Pse nuk ka luftë? Dy janë arsyet. E para fuqia e madhe politike ushtarake e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s bashkë me Bashkimin Evropian, po Shteteve Bashkuara të Amerikës. Dhe dyta, që është shumë e rëndësishme, sepse bizedohet. Bizedohet dhe me armikun tonë. Sepse koha ndryshon. Sepse njerëzit duan të jetojnë. E kam përsëritur disa herë një fakt të jashtëzakonshëm për Shkodrën. Një popullsi për 7.000 banorë që janë vrarë nga serbët dhe malazezët, 10.000 banorë dhe 8.000 ushtarak. Shumë më tepër se në Kosovë, si përqindje, edhe si kohë dhe si popullsi. Në 1912 dhe 1913 për kryesisht 6-7 muaj. Ne duhet vriteshim edhe sot e kësaj dite. Edhe janë vrarë dhe më përpare, janë vrarë dhe 1920. Po themi në rrethimin e Shkodrës. Shumë më tepër se në Kosovë. 18.000 njerëz vriteshin duke u bombarduar, vriteshin luftime, vriteshin se bombardohet qyteti. Vriteshin në përfshatra nga ekspeditat e malazezve dhe serbe. Po malazezve që i kemi këtu afër. Ne teorikisht duhet vriteshim edhe sot e kësaj dite me malazezet e me serbet. S'duhet marron të gjaku kur. Edhe dihet kush janë agresorët. Nuk ishim ne, po ishin ato. Edhe Albin Kurti është me origjinë pikërisht këtu afër. Origjina e familjes tij është vetëm 7 kilometra në vijë ajrore me Shkodër. Mirë, po ai këtë nuk do të njofë. Ati peshon burgu. Kam frikë se ai ka pësuar një diçka që ka pësuar Fatosnanë me burgun. Serbët kanë prodhuar një monstro tyre me burgun e pa drejt që ka bërë Albin Kurti, ashtu si kundur Sali Berisha prodhoi një monstro si Fatos Nano me burgun e pa drejt të ti. Edhe kjo është jashtëzakonisht e keqe.